Pra, do të nisim të komunikojmë e të kontaktojmë me vendet e BE-s dhe të përpiqemi që ta sjellim, ta bëjmë procesin bashkë në kuadrin e Ballkanit të hapur për tregun e përbashkët rajonit me procesin e hyrjes në tregun e përbashkët evropian. Kjo është mënyra se si ndihmon Ballkani e hapur. Kush drejtin do të na besonte? Në qovë se do t'i thonim që duam të sigurojmë rrugë më të lirë apo lehtësira për t'yrë në emperandorin tuaj të BE-s, në qovë se nuk kemi në gjendje të tregojmë me vepra se ne mundemi të jemi në nivelin e ambicjes dhe të standardit të sjelljes së BE-s. Pra, Ballkani i hapur jo vetëm që ndihmon vendet individualisht në aspektin ekonomik duke rritur PBB-n e tyre përmes më shumë përmes një ekonomie më të madhe shkallë, por gjithashtu edhe në mënyrën se si mund të mbërrim në Bashkimin Evropian. Është një gjë që të thuash kriteret e BE-s, standardet e BE-s, vlerat e BE-s, ndërveprimi me BE-n, dhe një gjë tjetër të thuash a do ta nisin më në fund apo do ta zhvillojnë më në fund këtë konferencë ndërqeveritare? Sa më shumë e them, aq më shumë më duket si ICE. Kush e di? Po të përmendim ndonjë, Finlanda mund të dalë të thotë që kemi një problem me Shqipërinë, sepse ata pretendojnë se janë viking. Kështu që na duhet ta zgjidhim. Ose ku e di unë, një vend tjetër, Portugalia. Apo jo. Që mund të thotë, na duhet të zgjidhim faktin nëse Vasco da Gama ishte shqiptar apo ishte portugez. Nuk e di. Gjërat kësaj mund të bëhen të ndërlikuara. Ajo çfarë duhet të bëjmë ne është të ecim. Dhe të ndërtojmë këtu në vendet tona, në rajonin ton, një kuadër, një kontekst të BE-s, të jetesës, të komunikimit, televizjes, e duke e bërë këtë jo vetëm rrisim ekonomit tona, por gjithashtu e bëjmë paqen të pakthyeshme në këtë rajon, sepse shkojnë krah për krah. Shkojnë saktësisht krah për krah dhe historia e ka dëshmuar këtë. Kjo ishte qasja ime. Tani, zorani si udhëheqësi Ballkanas më nxitës drejt BE-s mund të thotë diçka. Unë jam e përgatitur, nuk e di se çfarë do të ndodhë nesër, por unë jam i përgatitur edhe për pas nesërmen, por sinqerisht nuk dua t'ja di. Ballkani i hapur, po e them edhe njëherë, nuk është zëvendësues i Bashkimit Evropian, është një reagim i natyrshëm i të gjitha vendeve tona, karshi pa aftësis e dështimit nga ana e Bashkimit Evropian. Shkojmë live në Partinë Demokratike, në këto momente ka informacion se pombërin atje